Përshëndetje të ronda non, sot me 13, 13 Gëzim Kaboshin e poshtë që atje, po, s'u nala, të ronda non, sot dita çlirimit të rondës non, brigada 123, wow, mirë mëngjesi të ronda e bukur, mirë mëngjesi, Sot 26 vjetori, dita e çlirimit të rondës non, po të rondës kreshnike, po edhe Kenan Halimi sonte në Viti atje Gjelokrisht, e kohe turnirin, o, final, po, sot une mrrina nga Jezerci, Budaku, Po non të rond erdha. Erdha oj non që erdha. Nona jonë të rond e bukur. A, a, Qëre kjo të ronda vllazër. Të ronda kreshnike. Ja. E zoti madh zoti kofsh mi fal. Të ronda non. Sot ka ditën ma të çmuar, ma të shenjtë, të ronda e kohe. Po. E, po, erdha, jo, erdha në të rondë, po, erdha në të rondë, e, të ronda e bukur, Ti të kallzoj unë unë kofe 1, 2, 3 Brigada 123. O Ojtë E u të rondë Mirë se gjeta. Mirë se gjeta. Oj të rondë, mirë se gjeta. Shko qenë në stolë, no, që t'je drejtë. Eu, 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 eu. Sot, këtë ditë të bukur të të shenjtë, të ronda nonë, që të... Po. E, unë e hina të, të ronda nonë. Unë që të kopën. E, E ke stacioni policie si jemi këtu. Edhe këtu kjo ditë e shajt, dita çlirimit, Suarekës. Të ronda nonë, s'ka tjetër, që kjo të ronda nonë. Po unë du me pi një kofe shpirtërore këtu, me një kofe e, po e hina të rëndë të nga tjeta. Ja, faleminderit, s'guxoj mi pi. Që që të punon atë. O, faleminderit. Edhe që të unë e mrina sot, këtë ditë të shajtë, 26 vjetorin të rondës nonë, të të ronda nonë, Këtu te kofja Brigada 123 o të rondës o e një kafe shpirtërore me pije në të rondën nonë. Sot kina fest, sot feston të ronda feston ditën e çlirimit. Lavdi dëshmorëve.